Këshilltarët e bashkisë në Shkodër të majtë të djathtë kanë hedhur poshtë një propozim për rritjen e çmimit të ujit për qytetarët dhe bizneset. Në mbledhjen e këshillit bashkiak, ata u shprehën se janë kundër që qytetarët të rëndohen më tej ekonomikisht. Sipas këshilltarëve, qyteti i Shkodrës është në kushte të vështira ekonomike, ndaj qytetarët nuk e përballojnë këtë rritje. Me pak fjalë se spazjatëm, ne me grupit shprehem kundër menimit ose pëlqimit për rritjen e tarifave të ujit. Pra nuk është e logjikshme tarifa për qytetarët e Shkodrës çmim të mos ketë abuzime, ndërhyjnë aty ku abuzojnë, është shumë e thjeshtë. Pse do të paguajnë ai që paguajnë gjithmonë? Ndaloni abuzimet, edhe aty e keni zgjidhje. Ata kërkuan që të ndërhyjet aty ku abuzohet dhe ministria të shlyej borxhet e ujësjellësit, por edhe të investoj. Kuptohet që është shumë e nevojshme edhe investimet të jenë madhore në rrjetin e ujësjellësit në mënyrë që të marrim shërbime shumë më të mira se sa janë dhënë në kalumen, por është e papranueshme, pa tolerueshme në mënyrë që të dyfishohen kostet e xhepave të qytetarëve shkodranë. Propozimin për rritjen e tarifave të ujit e bëri pak javë më parë ujësjellës kanalizimi Shkodër, por që ky propozim nuk gjeti mbështetjen e asnjë force politike.